baste, po të kishim në një skuadër tjetër mund të kishim edhe një rezultat më të mirë, po unë prapë nuk është se jam, le themi, pishman për grupin që kishim, grupi ishte shumë i bukur, është vërtet bukur që të luash kundër kampionëve dhe nëse do të vërtet rritesh, rritesh duke luajtur me kampion të mëdhenj dhe këtë bëri në Shqipëri dhe besojmë në total performanca e ekipit ishte shumë e mirë. Mbase kemi dhe memorin e shkurtër që për ne është një super sukses që jemi pjesë e një Europiani, sepse jemi vetëm për herë të dytë në Europian. Zhvilluam tre ndeshje në aspektin sportiv shumë të mirë, kishte një prezencë shqiptare fantastike në Gjermani në të tre ndeshjet dhe tre qytetet, kështu që unë mendoj që në total ishte, do të thënë, duhet të jemi vërtet shumë të lumtur, të kënaqur, krenar që kjo skuadër na bëri pjesë të Europian dhe urojmë që ta përsërisë dhe të na bëjë prapë. Qartë, vetëm se president, ka një gjë, domethënë, na vjen shumë i natë, na vjen shumë, në fakt. Po, më thuaj. Lutem. Ty unë besoj se do të vinte po një lloj i natë, nëse ne do kalonim grupin dhe në ndeshjen e radhës do humbnim dhe nuk do kalonim më tej. Jo, jo, mirë. Nuk ka fund asnjëherë. Kjo është vërtet. Edhe të shkosh në finale, përsëri do të vinte i natë nëse nuk e do ta fitoni finalen. Kjo është vërtet. Patyshim që është shumë mirë që të shkosh atje, por duhet të rritesh avash avash. Absolutisht. Për ne është rritje goxha e madhe që të jemi pjesë e Europianit dhe të bëjmë një performancë vërtet shumë mirë me, mund të them, me dy ndeshje gjysë shumë mira, sepse gjysë ndeshje me Italinë nuk ishte e mirë, pjesa e parë me Italinë, ndërsa pjesa e dytë me Italinë, ndeshja e Kroacisë ishte fantastike, mbase shansi nuk na ndihmoi që ne të thellonim rezultatin dhe mos ta mbyllim mbarazimat ndeshje, gjithashtu edhe me Spanjën performanca ishte fantastike. Prezenca për e përsëris prapë atje, mbështetja e tifozëve, festa e njerëzve, kënaqësia e njerëzve ishte shumë e madhe, kështu që në total ishte shumë e mirë, kështu që mos të vijë në atë.